É fim! Fim de sorteio no meu Gamer! De junto! Ma se bobini të dyja ne mrapa më dalë. Po më zonë pishinë, të ndonë. Po rrimë më rrimë. Fluturove, më rrimë. Fluturove, fluturove. Fluturove. Po rrimë më ngrimë, dhe. Lëri kokën në... Luje në vekin, babi. Yeah. Simultanja shaut. E shpanohën talentin në thamë drejtë. Mësik, rrëqë. Po. Do më post, po më zëmë si post. Unë në gjoj në burë. Unë në gjoj. Më post. Në gjoj. E, atyri, atyri. Po jo. Po jo, jo, se kam frikë, Romeo. E, më e ti. Romeo. Do të pi pisinë, ha? Gati, një, dy, tre për pisinë. Jo, zemë jo. Jo, zemë jo. Ti ke mikrofon, ke mikrofon, nuk ke. Au, Romi. Ise lam nam. E, më më lami për të lënës. Lami për të lënë. Për kjo le vjezi, le vjezi e le brejko. Kjo ka një kjo?